Dhe ja kur rikthehemi më njëherë, në fakt të akomoduar tashmë me miqtan prezent në studio edhe me bisedat që na vlenë, janë ato këshillimet apo orientimet apo faktet të cilat na vinë nëpërmjet diskutimeve tona me ekspert të ndryshëm. Dhe unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio një mik në fakt i cili her pas here mundohet të na orientojë në lidhje me realitetin që jetojmë, por edhe performance se si në një farë mënyre mund të merren vendime dhe mund të bëhen zgjedhje. Sot gjithashtu do të orientojmë në lidhje me remintancat, si mund të përdoren ato nga shqiptarët, si mund të investojnë emigrantët që të zgjedhin të vinë në vendin mëm në Shqipëri. Ekspert i SME është Daniel Guçe me mua në studio, një mik i ynë. Faleminderit Daniel dhe kënaqësi që të kam në studio. Kënaqësi është ime. Në fakt është një diskutim i cili unë do ta quaja këshillues, por edhe orientues, pra do ta ndihmosh edhe për të orientuar, le të themi atë pjesë të shqiptarëve të cilët na ndjekin, kanë dilema të forta në lidhje me këtë situatë, me remitancat, si mund të përdoren më së miri. Remitancat sigurisht që kanë një peshë për sa i përket ekonomisë tonë, po prej vitesh ne kemi hequr dorë nga të parit ose duke i parë remitancat si burimi kryesor të ardhurave apo GDP-s. Vërtet, ne mund të heqim dorë nga to, po janë shumë të konsiderueshme dhe unë mund të jap një shifër që për vitin 2016 ato ishin diku tek 615 milionë euro, pra ishin 17 milionë euro më shumë se sa 2015, që do të thotë se ato vazhdojnë të kenë rëndësinë e tyre për sa i përket ekonomisë shqiptare. Ideja është për çfarë ne i përdorim këto remitanca, sepse në shumicën e rasteve, pavarësisht se nuk ka studime të mirëfillta, po realitetin pak a shumë e njohim, dhe kemi parë se kush janë ose me çfarë kapitale fillestare sipërmarrësit investojnë, dhe sigurisht që nuk rezultojnë që remitancat i përdorim për kapital fillestar për të investuar në startupe. Pjesa më e madhe në Shqipëri e remitancave kanë shkuar kryesisht për arsimim, për shëndetësi, po dhe për konsum. Shumë pak në përqindje shumë të vogël mund të jetë investim në sipërmarrje. Dhe shqiptarët kanë 27 vite, si gjithë vendet e Evropës lindore, të cilat kanë kryesisht emigracionin, që përdorin remitancat për konsum. Shqipëria sigurisht që këto 3 vitet e fundit ka stimuj të tjerë ekonomik, ka sektor prioritar ku zhvillohet për sa i përket modeleve ekonomike që ne duam të fusim vendin tonë, që janë në sektorin e turizmit dhe sektorin e bujqësisë, por siç thash, sipërmarrjet cilat vinë nga remitancat mund të jenë fytym pruese, sepse flasin për një nivel të cilat janë në nivel mikro sipërmarrje, dhe ndikon direkt në punësimin familjar. Pra, nisën nga ato investimet e vogla që quajmë ne, apo jo, të cilat mund të jenë një burim shumë i mirë për vetë ata të cilët të investojnë, sepse nëse flasim për investimet të mëdha, po themi, Shqipëria nuk është një nga periudhat më të favorshme për të bërë, po themi, investimet të kësaj natyre, apo vetë këta emigrantë kanë frikë të bëjnë duke parë krizën në cilën dhe Shqipëria është prekur, por dhe kriza që ka prekur vendet ku shqiptarët kanë punuar dhe kanë jetuar. Për shembull, përmendim faktin e Greqisë, apo jo, deri në një farë mënyrë është edhe një lloj tregues, duke qenë se pjesa më e madhe e investimeve vinin nga shqiptarët nga Greqia, nga Italia, nga vendet fqinja, apo jo. Për sa i përket krizës së vendeve fqinje, kjo është e vërtetë që ka ndikuar automatikisht dhe në ekonominë e vendit tonë, qoftë për sa i përket punësimit, po qoftë sa i përket dhe nivelit ekonomik. Nuk duhet kanë frikë për të investuar në Shqipëri. Është vendi i tyre. Shqipëria ka bërë një rritje edhe e vlerësuar edhe nga Doing Business, nga Banka Botërore për 3.5% nga çfarë ishte në 2013. Ka një stabilitet ekonomik në vend, ka incentiva në vend nga qeveria për të patur mundësinë ose edhe për të orientuar në sektor të ndryshëm. Ka incentiva në sektorin e bujqësisë për të investuar aty ku flasim, sepse remitancat kryesisht shkojnë për zonat rurale. Aty është ideja që këto i përdorim për konsum dhe ata duhen parë si investitor potencial, këto familje të cilat marrin remitanca, kanë të ardhur pra dërgesa nga emigracioni, dhe për t'i parë si mundësi për të filluar një sipërmarrje. Emigrantët mund të investojnë, si thash, mund të kthehen në vendin e tyre, nga ato modele që kanë dështuar, po them, vitet e fundit, siç është Greqia dhe Italia, dështuar në kuptimin që ka pasur një lloj krize ekonomike, por ka dhe emigrantë të cilët vinë nga vendet e suksesit të modelit ekonomik, si vendet skandinave, Gjermania apo Britania e Madhe, domethënë, apo dhe përtej, pse jo SBA, Kanada. Këto emigrantë kthehen dhe sjellin modelet tyre, për sa i përket sipërmarrjes,
kryesisht janë në sektorin e turizmit, që janë vetë turizmi ndahet në disa nën sektorë për sa i përket shërbimeve, dhe janë sektor të paprekur ose të pa zhvilluar më parë. Dhe që i krijojnë shumë terren të favorshëm, po themi, apo jo për të tilla investime. Sepse unë besoj, pavarësisht potencialit që mund të ketë secili individ apo le të themi kuotës së nevojshme, është mirë paraprakisht për ta kaluar pak në aspektin më teknik. Është mirë që përpara se të vinë dhe të investojnë, të bëjnë një lloj studimi apo jo, në lidhje se me çfarë ia vlen realisht të investohet, sepse mund të bëhet ndonjëherë dhe investimi i gabuar dhe më pas se adresohen fajet Shqipërisë apo formës pse nuk funksionoj. E kemi ne këto kulturë realisht të studimit paraprakisht dhe investimit në drejtimin e duhur dhe në formën e duhur. Në fakt, donatorët ndërkombëtar në bashkëpunim me qeverinë shqiptare kanë arritur të bëjnë disa studime fizibiliteti, jo duke i prekur të gjitha sektorët, pasi të bësh një studim është dhe në plan afatgjatë, jo për të parë, domethënë, mundësitë apo potencialet vetëm aktuale, duke parë dhe perspektivën se si mund të jetë ecëruria e këtij sektori. Në sektorin e turizmit, në disa nga nën sektorët e turizmit ka patur studime fizibiliteti, po dhe ato të konkretisht agroturizmit në Shqipëri. Ka qenë nga sektori që është zhvilluar më së fundmi dhe ka qenë një lloj risie bazuar dhe në tipologjinë lokale të vendeve, qoftë për sa i përket gastronomisë, po dhe shërbime të tjera në turizëm, duke i qasur këto dhe me resurset që ofron natyra aty ku janë, domethënë të sporteve në turizëm, të gastronomisë në turizëm, po dhe pjesës guest house. Pra, prandaj them që është në disa nën sektor, sepse gama e shërbimeve që këto mund të marrin, domethënë turistët apo dhe vetë sipërmarrësve që mund të investojnë në to është shumë e madhe. Po më shoj dhe tek fakti i agrikulturës në Shqipëri për shkak se ne kemi resurse të pashfrytzuara akoma për disa lloj produktesh apo nën produktesh, të cilat më parë nuk janë kultivuar sepse nuk ka patur mundësi tregu, ndërsa sot Shqipëria ka kapacitete të grumbullimit për të çuar këto për eksport. Ajo çfarë ne dalim prapë tek tema e remitancave, se si mund të përdoren është, ose aty që mund ta quaj çelës së suksesit është kultura financiare e familjeve, pra kultura e sipërmarrjes. Dhe kjo del në fakt një detyrë e institucioneve bankare tregtare, po dhe atyre mikrofinanciare, të cilat janë të lidhura direkt, qoftë nëpërmjet skemave të mikrokredive, më kupton, në formë granti apo me ndarje kostosh për sa i përket normës interesit, të cilat kanë mundësi për t'i parë këto qoftë si potencial për sipërmarrje, po dhe si klient të bankës. Pra ato duhet të jenë hapi i parë se ato që duhet marrin iniciativën për të bërë një takim derë më derë me këto familje të cilat evidentohen që kanë remitanca ose të ardhurat të larta për të bërë një ndarje kostosh, nëse këto dërgesa mjaftojnë për të hapur një sipërmarrje, të ofrojnë këshillimin falas, të bëjnë planin e biznesit falas, po pse jo, si thash, që mund të bëjnë dhe një skemë financiare dedikuar për remitancat apo dërgesat e tyre që t'i përdorin si kapital fillestar për një sipërmarrje. Pra të stimulojnë në një farë mënyrë, apo gjë e cila aktualisht nuk ndodh, apo jo? Jo se nuk ndodh, po ndodh me fushata pas shkurtra dhe jo të studiuara mirë. Nuk ka akoma një studim se çfarë ndodh me remitancat tona. Sigurisht është përpjekur jomi bashkë me qeverinë shqiptare për të patur një databazë se ku janë shqiptarët, ku është diaspora shqiptare, ku është potenciali jon ekonomik për sa i përket diasporës dhe çfarë ne mund të përdorim në kuptimin e mirë të fjalës, qoftë për sa i përket modelit ekonomik që ata marrin, ose kulturës financiare që ata marrin, për ta sjellë në Shqipëri si një model suksesi për ta ofruar tek turistët apo tek shërbimet e tjera të sektorëve ndryshëm ekonomisë. Megjithatë, vit pas viti, shifrat ndryshojnë, ti e përmendë që brenda një viti, po themi, ka edhe ndryshime të cilat janë të ndjeshme dhe janë të kuptueshme, edhe pse në fakt lind nevoja për këto studimet konkrete që ti e theksove, apo jo? Po, sepse kemi një vlerë 615 milion euro të remitancave, e cila ka patur një rritje sigurisht nga 2017, që si ka përqindja e rritjes, domethënë, apo e kontributit tek ekonomia. Ideja është që ato, nëse shkojnë për konsum, do ishte e keqardhur që gjithë këto paratë shkojnë vetëm për konsum. Sigurisht që shqiptarët janë arsimdashës dhe duan të investojnë te pjesa e arsimit, po dhe te pjesa e shëndetësisë, sepse janë jetike, por të dinë të përdorin ose të dinë të menaxhojnë. Janë shumë të ardhurat të cilat për të përfituar, nëse i kthenin këto për të investuar në
në sipërmarrje që gjenerojnë të ardhur është akoma më mirë se sa të kesh një llogari kursimi ku ti pret nga fitimi i normës interesit. Që është, do të thënë, realitetin shqiptar gati i pa konsiderueshëm. Pra, le të themi, nuk është se bën ndonjë ndryshim në jetën e gjithë secilit, apo jo? Shumë i vogël. Kur e mendon në raport edhe me atë që ka ndodhur, ndërkohë që kur flitet, po themi, për tilla investime, gjithmonë ka një mdyshje bëhet me këto iniciativat e vogla, por për hir të së vërtetës a ka patur duke qenë ekspert i fushës, po themi, politika qoftë edhe institucionale, le të themi jo vetëm nga bankat, por politika konkrete të cilat kanë pasur vëmendje në këtë drejtim për të orientuar, për të këshilluar, natyrisht edhe për të favorizuar, ndoshta në hapat e parë individët që mund të marrin të tilla iniciativa dhe të përdorin remitancat e tyre në formë më të favorshme të mundshme. Institucionet të cilat kanë në fokus në fakt sipërmarrjen ose sektorët të ndryshëm që gjenerojnë të ardhur apo sektorët të ndryshëm të ekonomisë kanë skema financiare apo dhe grante. Ose, si them, numri institucioneve që merren me sipërmarrjen, pavarësisht kontributit që ato japin qoftë në kontribut financiar, po qoftë edhe për sa i përket këshillimit, trajnimit, janë të shumt. Janë institucione qeveritare, janë donatorë ndërkombëtar, po tashmë kanë filluar dhe bashkit për të patur një lloj qasje ndaj sipërmarrjes duke e motivuar, stimuluar, siç është rasti i Bashkisë së Tiranës që stimulon të rinë nëpërmjet disa skemave apo granteve të vogla me konkurse të startupeve. Pra, institucionet janë të shumta, ne dhe në emisione ndryshme e kemi përmendur. Ajo çfarë është problem është mungesa ndonjëherë e informacionit e këtyre sipërmarrësve për të trokitur në derën e tyre ose për të ditur se si ato të aplikojnë apo ndërtojnë plane biznesi për të përfituar nga këto skema financiare. Nga ata që nuk e din fare, për shembull, që janë, po themi, të tilla opsione apo qoftë edhe bashkia si institucion ka krijuar këto mundësitë apo jo për grante sa do të vogla për stimuluese. Është një lloj mungesë informacioni nga sipërmarrësit. Ka grante jo vetëm stimuluese, por ka edhe siç është AZBR-ja që ofron, domethënë, vlera shumë të mëdha për të krijuar kapacitete të mirëfillta, të grumbullimit, apo dhe të prodhimit të produkteve bujqësore. Është AIDA një nga institucionet që neve kemi folur disa herë për sa i përket granteve. Është Ministria e Zhvillimit Ekonomik që gjeneron gjithmonë skema ose dhe grante drejt për drejt. Është Ministria e Bujqësisë një nga institucionet që ka dhe derivon disa skema financiare. Dhe ka, si thash, dhe donatorë ndërkombëtar që në formën e granteve të vogla, pavarësisht se këto, si thash, shkojnë qoftë në para kesh tek kompanitë apo qoftë për sa i përket ndërkombëtarizimit të tyre nëpërmjet financimit të panajireve apo dhe nëpërmjet këshillimit dhe trajnimit. Pra në forma të tjera alternative apo jo. Megjithatë, ka një lloj skepticizmi për sa i përket investimit, pra mos e shohim vetëm në këtë drejtim. Në kohën që jetojmë edhe në këtë krizën që unë përmenda pak më parë edhe pse na themi që ne shqiptarët nuk e ndjejmë krizën se kështu kemi qenë për vite të tëra, dëgjojmë të lakuat shpesh. Ka një lloj skepticizmi për të investuar në këtë kohë. Duke e parë pak edhe në aspektin ligjor, po themi marrjen e masave të ndryshme, taksave sa të favorshme bëjnë realisht hapjen qoftë edhe një biznesi të vogël. Kemi patur një periudhë të vitit për shembull ku pam shumë biznese të mbyllen, të stresuar, duke pretenduar se nuk përballonin dot, po themi, funksionalitetin e tyre. Në çfarë faze jemi realisht, nëse mund të bëjmë një lloj analize? Mbase keni drejt kur thoni që nuk do ta shikojmë dhe roz pjesën e situatës, sigurisht që këto sipërmarrjet janë ndjerë në vështirësi se më përpara nuk kishin një institucion i cili mund të mbikëqyrte dhe kontrollonte. Sot ato nuk kanë asnjë lloj stresi sepse është hequr taksa për biznesin e vogël, kështu që nuk mund të kenë ankesa Taksi është shumë e rëndësishme pra. Ideja është tjetër gjë është formalizimi i bizneseve. Tjetër gjë është të thuash që unë kam frikë nga taksa apo nga nuk e di. Pra këtu çfarë janë dhe çështja tek fakti që
pati atë fushatën e famshme ku të gjitha bizneset duhet të licencoheshin, të formalizoheshin, të mos punonin pra le të themi në të zezë. Më shumë se 30.000 sipërmarrje të cilat punonin në të zezë. Kur paktën deri vitin 2013, kur filloi formalizimi i të gjithë sektorit të sipërmarrjeve, atëherë pam që shiko se këtu në këtë vend kanë munguar kontribute të cilat mund të ishin reinvestuar në sektor tjerë të ekonomisë apo duke dhe përmbushur kërkesat e tyre, se nëse ata kërkonin infrastrukturë për të bërë biznes, sigurisht infrastruktura do bëj me kontributit që ata japin në ekonomi. Të paguash sigurimet shoqërore është një kontribut vullnetar që ti bën kundrejt vetes për veten tënde. Që të paguash taksën ndaj energjisë elektrike apo detyrimet e energjisë elektrike është një shërbim që ti e merr, po taksa për biznesin e vogël është hequr, kështu që ato nuk besoj se do kenë sistem ankesa për sa i përket nivelit taksave. Flasim për ndërmarrjet e vogla të mesme, pastaj për bizneset e mëdha janë të konsoliduara dhe sigurisht që nuk po merrin me to. I kanë zgjidhur me kohë. Biznesi gjithmonë ankohet, sigurisht që ka të drejtën e vet që të kërkojë dhe aq më mirë të kërkojë sepse aty kuptohen dhe nevojat e tyre dhe pastaj qeveria ndërton politika mbi kërkesat dhe mbi ato çfarë mungon në sistem. Për sa i përket skepticizmi sigurisht që ka ardhur dhe nga mungesa e drejtësisë në vend, se ka patur disa pavarësisht se ata i konsumojnë si lajm, po të përplasësh te dyert e drejtësisë është pastaj një hall më vete për vetë sipërmarrësit, duke filluar që nga apelimi që mund të kenë për një job dhe deri tek nuk e di çuditëra të tjera që kanë ndodhur me sipërmarrjen ku ka në të njëjtin truall mund të kenë mbi 3 apo 4 pronar. Kështu që këto janë probleme të realitetit shqiptar, por që nuk lidhen, po themi. Nëse do tentojnë të trokasin të dyert e shtetit, sigurisht që do kenë feedback dhe do kenë mundësi financiare reale për të filluar një sipërmarrje. Megjithatë, ne përmendëm disa hapësira ku mund të investohet, ku mund të punohet edhe mund të nisin, mund të jetë startup shumë mirë për shumë familje edhe për shumë shqiptar. Jemi në një nga periudhat e favorshme të vitit kur mund të merren për shumë hapa konkrete në lidhje me turizmin. Ne e dimë që turizmi ka potenciale, ose na ofron potenciale të mëdha për sa i përket mundësive për të investuar, nevoja është e madhe. Sigurisht vit pas viti shifrat kanë treguar që turizmi ka nisur të ndryshojë në Shqipëri, të paktën të ardhurat janë shtuar, vizitorët e huaj gjithashtu. Do të ishte një orientim i mirë? Ky është sezoni për të cilin në fakt ja vlen të mendosh për të investuar. Pra sezoni veror. Nëse e shikonin që Shqipëria ka potenciale për sa i përket Brexitit, kjo tashmë është ezauruar, si thua që okay, deri këtu ka arritur të investohet për sa i përket turizmit detar, siç thash sot, po shikohet për të patur produkte të reja në turizm, për sa i përket sporteve dhe guest house-eve, që turizmi mos të jetë vetëm nga qershori deri në shtator, po të jetë gjatë 12 muajve të vitit, ashtu siç Shqipëria e ofron atë në nivelin e resurseve që ka. Ja vlen në këtë sezon për të investuar dhe për të investuar, siç thash, emigrantët mund të kenë idet më të mira dhe mund të gjejnë resurse ose mund të gjejnë hapësira, sepse akoma nuk është i zhvilluar sektori i turizmit në Shqipëri, domethënë në nivelin e duhur, në të gjithë, po flasën të gjithë sektorët përveç turizmit detar që ne sigurisht e ofrojmë dhe ju bushi nga perlat e Shqipërisë. Edhe aty ka hapësira dhe nevoja, nuk e kemi të mirë konsoliduar, po themi 100%. Sigurisht, sepse ne akoma jemi nga ato vende që nuk e plotësojmë dot me numrin e shtretërve për sa i përket turizmit detar dhe guest house-et mund të jenë një opsion shumë i mirë për turistët që të ofrohet si shërbim për të plotësuar nevojat e turizmit për sa i përket sezonit. Sepse e dim që gjithmonë piku i turizmit në Shqipëri është sezoni i verës, po për të shtuar produktet turistike mund të rritet që të bëhet paktën nga prilli deri në periudhën e vjeshtës dhe
sigurisht që, do më thonë, do ishte idealja në qoftë se ne do arrinim deri në 12 muajt e vitit kishim. Do ishte fantastike. Megjithatë ne ju referuam pak turizmin, duke qenë se është periudha ku besojmë pjesa madhe e investimeve ka nisur të kryen, terreni është bërgati, por në fakt përmendëm detin, por tashmë e dim që ka filluar të funksionojë dhe turizmi malor gjatë sezonit veror. Pra ka një sër potenciale. Ishte kampionati ndërkombëtar i parashutizmit para një jave. E vërtet. E cila sigurisht është një risi në Shqipëri, përsa i përket jo vetëm parashutizmit si sport, po ka disa vite që aplikohet në pjesën e llogaras si sport në Vlorë. Dhe si që është parashutizmi mund të ketë dhe shumë sporte tjera që futen po në sektorin e turizmit, sepse ato lidhen zinxhir me njëra tjetrën, siç janë kompanitë e marketingut që bëjnë ofrimin e produkteve apo operatorët që janë turistik në sistem, fermat agroturizmit të cilat lidhen direkt për sa i përket pjesës bio të Shqipërisë se çfarë ofron, pra turisti merr një sër produktesh për një qëllim të caktuar për X sport që mund të ketë ardhur, që mund të jetë rafting, që mund të jetë një hiking, që janë zhvilluar për fat të mirë vitet e fundit. Për fat mirë janë zhvilluar dhe ka sipërmarrje të cilat kanë startuar dhe po krijojnë guida të mirëfillta turistike për sa i përket këtyre resorteve, duke gjetur shtigje të reja turistike, duke ndërtuar sistem GPS, po dhe harta për të vizituar destinacione të ndryshme. Kështu që opsionet janë, megjithatë do të ishte mirë që të planifikoni, ta mirë mendonit dhe të mos vjen më pas investimit, le të themi, problematikat të tjera të cilat nuk i kishit menduar në kohë dhe më parë. Unë të falenderoj Daniel që ishe me ne sot në këtë bisedë informuese të shpejtë, por që lidhet me një realitete dhe ndoshta me dilemat që një pjesë e madhe mund të kenë patur në mendjen e tyre për sa i përket këtyre investimeve sa do të vogla. Faleminderit që ishe me ne sot. Faleminderit, ishte kënaqësi me të ndaj me ju. Kënaqësi e jona çdo herë.